Ekipet e ekspertëve të IT-së gjatë ditëve të ardhshme duhet të fillojnë me kontrollin e kryqëzuar të dhënave si një nga fazat për pastrimin e listës zgjedhore. Çfarë do të thotë kontrolli kryqëzuar dhe si do të zbatohet në teren? Kuptojeni atë si një lojë për fëmijë, ku keni disa fotografi dhe duhet të gjeni dallimet, këshillon profesori universitar Dragi Roshkovski. Deri më tani, siç thot profesori, ishim dëshmitar se institucionet shtetërore nuk kanë paraqitur baza të cilat do të jenë të përdorshme. Sipas tij kanë munguar të dhënat hesh nga disa institucione. Ky është manipulim i qartë, sepse ato që e kanë bërë institucionet janë momente psikologjike e jo teknike. E pyetëm Rashkovskin pse është e nevojshme përfshirja analistëve të huaj të IT-së. Në pyetjen e njëjtë që do të përgjigjeni, nëse pyesni veten pse është e nevojshme përfshirja e ndërmjetësuesit të huaj dhe përfshirja e të gjitha ambasadave evropiane, sepse ne kemi treguar se jemi të papjekur, madje edhe kur bëhet fjalë për teknik, manipulojmë me atë. Edhe atëherë, edhe për këtë shkak të huajt na thonë ju gjeni dy kompani, ndërsa ne do t'ju japim të tretën, e cila do t'ju kontrolloj. Dua të besoj, thot Rashkovski, se njerëzit të cilët janë të angazhuar në ekipet e IT-së nuk do të atrathojnë besimin që është dhënë dhe se do të kemi një listë të besueshme zgjedhore. Teknika nuk le hapësirë për manipulim, shton profesori universitar, por pohon nga ana tjetër se ka hapësirë për manipulimin nga faktori njerëzor. Kjo nuk lë hapësirë për manipulim nga aspekti teknik, por nga aspekti se këtu ka një pjesë të cilën dikush e ka futur dhe nuk është e pastër. Edhe në vetë bazën kemi ndonjë pjesë të cilën dikush qëllimisht e ka futur vetëm për të krijuar probleme. Në të gjitha këto baza ne kemi një dele të zezë, e cila do të krijojë probleme. Grupi ekspertëve të ekipeve të teknologjisë informatike, siç informoi lideri Michael Burg, tashmë është ballafaquar me problemet e para në fazën e përgatitjes dhe normalizimit të dhënave. Gjatë procesit të validitetit dhe verifikimit të cilësisë të dhënave do të preken edhe Agjencia për Punësim, Fondi Pensional dhe Ministria e Punës dhe Politikës Sociale. Kryqëzimi i të dhënave duhet të fillojë sa më shpejt që është e mundur, konfirmoi edhe kryeministri teknik. Faza e kontrollit të kryqëzuar do të zgjasë nga 7 deri në 10 ditë.